Po flisnim për padrejtësi që filloi nga policia e shtetit, padrejtësia, çdo regjistrim që kanë bërë ata, çdo gjë, akt që kanë sill ata ka shoqëruar edhe gjykata në padrejtësi. Janë lënë të lirë të gjithë vrasësit. Po flasim për një padrejtësi të menjëhershme në kohë së bashku në bashkëpunim. Po flasim për banda të bëra bashk, po flasim për kam parë skedën e vdekjes dhe është me shënim nga është vrasje, kur flasim për vrasje, çfarë janë këta të tjerë që lejen me detyrim paraqitja. Po vazhdon të vritet egli me çdo veprim dhe mos veprim që është duke u kryer. Kjo është vrasje për herë të tretë. A është vrasje nga pakujdesia, sikundër rëndon akuza mbi autorin? Po flasim për një vrasje me dashje, në bashkëpunim, në mas, në njeriu të pafajshëm dhe janë lëshuar tu huliganësh. Kjo është. Është vërtet që më vajtuet ka pasur një qo, si kur i kasë të tjo, i ka kërkuar lekt. Duke njërë e kontingentet, nuk jam tjeni, do t'ishem tjeni, nuk jam. Duke njërë elementet, është gjëja me... Kur guxoj të avrasësh, kur guxon ke të drejtën që ti të avrasësh, me grushta një njeri, do të thot që çdo gjë tjetër është... është bërë me ekstremi, është bërë me fundi, është bërë me madhja. Gjithë shka pritet.